qështja e emigracionit të paliqëm, është një debat që nesër pas nesër është samiti i krerëve të shtetëve antare të bashkimit e Europian. Nga qështjet e para në agent, është diskutimi strategjik në lidhje me trajtimin e këti fenomeni. Ose sot, pati nuk e dinë nëse ndoqët në, në shtypin italian, pati e, në fazën e parë disa reagime që i viheshin i vje e autorsia e von der Leinët, më pasu për gënje shtruan, pra është një debati cilin nuk ka fund. Dhe duke pasu, para së zhvillime geopolitike, si në lindje në mesme, apo edhe më gjërë, djetë që kësaj vetëm fillimi do t'i dim, që është data e sotme, fundi është shërgët. Mendojnë që mund të ketë situata sociale, garkes sociale, apo do filloj kështu me zhurme dhe pas të do gjej vëndin e saj edhe kjo si fenomen. Nuk besoj se do të gjej vëndin e vetë si nuk, fenomen, nuk sepse qe. nëse do të kishe mundësin që ta trajtoje konform të gjitha regulave, atëre mund të ndodhëte, varianti që sa po më paracitët. Por, përse u zgjohë Shqipëria, sepse Italia nuk ka kapacitete për punimi të rrimave migratore, i ka dhe shumë më të zhvilluara dhe shumë më të dëndura, se sa nuk ishte nevoja që të investohe edhe financiarisht, që kostoja ishte mara mëndëse për situata tona, por jo për shtetin italian, por që u investua për të ngritur një qëndër të tjilë. Ku qëndron thelbi? Pse Britania e madhe donë të të ngrinte në Ruandë dhe jo diku tjetër? Për të krygjuar frikan, fobin, për frenimin e këtyre fenomeneve të emigrantëve të paliqme, për të thonë që niseni për në Britaninë e madhe, por do përfundoni në Ruand, me qëfar do presupozon... E kuptoj. Dhe pra, ne jemi futur në këtë rast, nuk do doja këta thoshja, po me që erdi rjedha e diskutimit e tilë, ne jemi në këta kategori si një vënd për të kalur të merin, që shikoni niseni për në Itali, por do përfundoni në Shqipëri, ne nuk jemi një vënd për të kalur të merin dhe që Edi Rama në në këtë kategori, në kategorinë e vëndeve të botës të tretë. Ka mekanizm këtë kjo situatë? Për është... e sash... Mbyllja e kampeve, por janë në shkruar mërë Në Mbyllja e kampeve janë detyrimet dy palësha ato dhe nuk është ka kje lehtë. E qartë, mirë. E cim me e integrimit. Ditë në djeshme ju e dini që u hapë grup kapitulli i parë për integrimin e Shqipërisë bashkimin e Europë, janë besoj një lajmi mirë për gjithë. Êshtë një lajmi si... mirë dhe një stacion i rëndësishë. Po. Por, flasim potencialishtë përdorimi i kësaj mundësie, për të mos të në shfirtëzimi, ishte negativ kjo ditën e djeshme. Tendenca për personalizim. Kë dje, nga bashkimi evropian, ishte vonderlaj. Ishte presidenca, ki takon Hungaris. Mm -hmm. Ishte burokracia administrata e komisionit. Ga anë ajon, kishëm vetëm një këndez ma i pleut. A nuk duhe kjo të përfajksoj e Shqipëria Ne kemi një republik parlamentare. Kemi ngritur të gjithë bashkë një institucion të cilin e quajmë Këshilli komtar i integrimit, i cili nisë nga kuvëndi, shkon shumë për të e ati, përfshin kjeverin, ishte vetë zotëria e ty, kërë ministri i Republikës e Shqipëris, që në mbledhjen e partë të këti Këshilli komptar, gjeni ato kronikat dhe shikoni fjalët e qëndisura për atë institucion aty përfajksojt presidenca, aty përfajksojt kureministria, aty përfajksojnë organet kushtetus, nuk do të ishte në nderin e kureministri të gjdo vëndi, të presidentit të gjdo vëndi, në ratë të partë të vëndit, kjo kreu i këti institucioni në bi partjak, si që shkëshilli komtare i integrimit të ishte në kratë të kureministri, apo kemi edhe komisionin e qështjeve evropiane, kemi dy zonjat të nderuara, bashkëryetare, edhe zonjën tabaku, edhe zonjën gjona, gjonaj, të ishi në kra të kërëministit për të dhënë se shikoni. Integrimin në bashkimin evropian është një histori që nuk ka nisur dhe as ka për të bitysur me Zotin Rama. Dojtë garantohet vazhdimësia e angazhimit. E qartë, Zotin Rama e personalizojë, thoni, ju gjithë situatën e djeshme, me gjitha të kam një pyetje shumë praktike, dhe akordu hapë, për kapitulli, grupe kapitulli i parë, e tjerë, e njërëzit e të gjojnë, do shtë si kuptojnë. Ne kur do jemi më bërë? Zonja Milori, juve keni djekur një shkrim të der shpigel para 3-4 javësh, i cili ishte kunder kërë minisit dhe kundër qeveris. U përkëthuje në shumë nga mediat tona. Kishte një shprejhi. Natyrisht, kishte shumë fakte, kishte shumë interpretime, mm -hmm. po një është ishte drithëruse për mua. Thoshte për fajksusi i Institutit Gjerman për mardhënje ndërkomtare dhe për sigurin në Bruxelles, se aksesimi i Shqipëris në BE nuk është në agendën e së afërmes së parashikushme. Do të 2030-a jo? E 2030-a është e parashikushme. E kuptova. Po 2030 pra, në klamurin e Gjergj Kastriotit do të kemi në bëhe, thotë Rama. Nuk shkohet në BE, më vjen keq me folklorizm dhe me bejte provinciale. As me atlete dhe as me qitjane. Për përqenë gjithmon dhe është një preferencë personale që ta krasoj me një vark të poetit të famshëm ka vafi bashkimin evropian. është kyteti i ideve Krasim me qdo zonë tjetër të Evropës bashkimi evropian është ajo më cilësoria, ja është ajka nj